Një person duhet të ketë arsye shumë të mëdha të vijë përpara qytetarëve apo anëtarëve të një force politike për të kërkuar votën, për t'i përfaqësuar ata apo për t'i drejtuar ata. E disa nga këto arsye është kur e financon dikush, kur përfaqëson dikë, kur ka ambicie politike për t'u bërë dikush, kur e bën për të përfituar një moment për të hokmarrë ndaj të tjerëve, e plot arsye dhe arsyeja ime nuk është asnjëherë prej tyre. Arsyeja ime është diçka tjetër dhe është pikërisht ajo që gjithë secilit për jush këtu në Mirëditë edhe jashtë Mirëditë i vend. Braktisja e vendit, lënia vetëm. As shumë është bërë e rëndë situata këtu, sa edhe një 80 vjeçar ta thot pa pikë problemi, ky vend është bërë për të ikur natën. Të nderuar, pas 20 vitesh nga dita e sotshme, popullsisë Mirëditës i mungon më shumë se 50% e saj. Dhe gjithë secili prej nesh, që nga kryebashkiakët e kaluar e deri te tanishmi, që nga kryetarët e partive politike të kaluar e deri te tanishmit, edhe të gjithë qytetarët e këtij vendi që kanë të drejtë vote, duhet të vijë zorë, sepse jemi katandisë me këtë lloj gjendje. Një drejtuesi publik duhet të vijë zorë, se ka abuzuar deri në këtë pikë me besimin edhe me detyrën, edhe ne qytetarëve duhet të na vijë zorë, se asnjëherë nuk kemi kuptuar se vota e dhënë kot na sjell në një situatë kot. Dhe në këtë rrëtë vicios, jemi për 30 vitesh. Synimi im në këtë garë nuk është vetëm vota. Synimi im është edhe që të gjithë bashkë të bëjmë atë që e kemi shbërë. Ne jemi përgjegjësit kryesorë për shkatërimin e shoqërisë, ne jemi përgjegjësit kryesor për situatën ekonomike në vend, dhe askush tjetër nuk mund të rregullojë situatën që kemi prish, përveç se ne. Për këtë, ne na duhet dikush që të na udhëzojë. Programin tim unë kam shpalosur në të gjitha zonat ku kemi shkuar, me pika të veçanta për secilën jam munduar ta punoj seriozisht. Por pika kryesore ku unë jam bazuar në hartimin e programit tim, ka qenë vetëm një pyetje. Pse vdes shpresa në një vend? Kur rinia e vendi nuk ka asnjë mbështetje, shpresa e tij ka vdekur. Kur e keqja bëhet normale, kur vjedhja, korrupsioni, krimi, padrejtësia, sklavëria moderne zën poshtë njeriu në ndershëm, ky vend është në drahmat e fundit. Unë dje nuk do ta harroj kur një takim që kam pasur në Gjuç Stefanit. Ati është një personazh që nga dje nuk është më në fan, a e është rrëth 80 vjeç, ka 3 djemë që i ka të gjithë në emigrim, e pare 2 muaj që i ka vdekur edhe bashkëshortja, dhe dje takova të kësa për mbrute dhe në shpis po ikte nga zona. Edhe për më thoshte se një, shifi muret që kam bërë, janë gjithë mundi i 80 viteve jetë, dhe aktin e fundit i kishte kryer par dje, kur kishte shit edhe qenë e shtis. Nga dje, Mirëditës i mungon një banor, një qytetar i ndershëm. Dhe ne nuk e kuptojmë që kjo po ndodh çdo ditë, çdo ditë nga një nga dy të tillë i largohen këtij vendi. Mua më vjen zor, edhe më vjen zor se nuk kam çfarë të them ditës, se ditë e parëmën bitleshit, në moshën 80 vjeçare, unë ati uroj vetëm jetën e gjatë, po sa do e gjatë jetë jeta, kur ti nuk ke fëmijë të aty, ajo nuk ka asnjë vlerë. Unë nuk kam ndërmend të flas këtu për programin e Partisë Demokratike, nuk kam ndërmend të flas as për Bashkimin e Demokratëve. Kjo është një detyrë e kryetarit të partisë, edhe kryesisë trupave drejtuese. Unë
mbështesë çdo nismë që të ketë një bashkim mes fraksioneve, por në fund, kush nuk e ndjen veten mirë, let largohet, nëse pendohet, mirë se vjen. Programin tim, unë e kam ndarë në disa pika. E pika parë ka të bëj me ekonominë. Që një shoqëri të funksionoj, sot, në kapitalizm, shoqërisë i duhen para. Dhe para, nuk është e lehtë të gjenden. Dy forma janë, krimi ose puna. Unë zgjedh që bashkia një ditë ta fitoj paramë për mes punës. Dhe sot nuk ka pasur asnjë politikë ekonomike të saktë se si mund dhe ku është burimi i parave. E mirëdita është një thes i madh me lek, me pasuri që ajo ofron. Një ndërto është prodhim i vendas. Në mendimin, ndajt e njëtin mendim me kryetarën e Partisë Demokratike Sali Berishën. Teritori i bashkisë Mirdi, 7% të ti, 7.1% të ti, e ka tokë bujqësore, tokë të shfrytëzueshme. Dhe nuk ndodhë në asnjë vend të botës, që tokë bujqësore lihet me sferrave, lihet djerë, e nuk merë kush me të, edhe njerëzit lëvizin të lirë, pa bërë asgjë, e në kohën se nuk ka punë. Punë ka, pasurinë kemi, e duhet një drejtues që të vërë në funksion të realizimit të provimit. Ne kemi kullotat më të mëdhaja në Republikën e Shqipërisë. Kemi tre bjeshkë që e rrëfer mirë ditën. Edhe këto duhen shfrytëzuar dhe ju garantoj që parat që mund të vinë prej këtyre janë shumë herë më të mëdhaja se sa parat që mund të fitoj një migrant jashtë shtetit. Edhe këtu, duke punuar në vendin e vetë, por kjo nuk bëhet vetë. Kjo nuk bëhet duke i thënë qytetarëve ik një kullos në gjopët, apo ik një emlidh në aferra. Kjo bëhet nga një kryetar bashkije, i cili e ka të qartë se si bëhet kjo dhe në ndihmesin e tij, duke dhënë grante, duke dhënë fonde, duke i mbështetur me heqjen e taksave, ajo që më ofroi kjo është që të bëj këtë. Nëse unë dhe t'jemi kryetari bashkisë Mirdi, dy gjëra nuk do të futen në Mirdi. Dhe nuk do të funksionojnë. Ndihma ekonomike edhe fasëveria. Të dyja këto janë dy dej të zhvillimit ekonomik që e sklavërojnë njeriu. E para, askush nuk mund të më thotë se si një familje mund të kaloj muajnë me 6.000 lekë të reja ndihmë ekonomike. Kjo është vetëm për të mbajtur pengë atë familje ose atë personë. Dhe unë këtë nuk do të bëj nëse do të një petë rastit. E dyta, fasoneria është një version i sklavërisë moderne, ku më të prekurit janë vajzat dhe gratë. Për punën që bëjnë, marrë një pak ordinere. Edhe këtë imi duke parë në Tiranë, edhe në të gjitha vendet. Unë dhe mirë ditë në Kinë, ku punohet 9 ditë, edhe merët 30.000 lekë të reja në muaj. Unë e kam menduar prej kohësh, edhe për këtë do t'ju jap një shembull personal. Fondin e engjëve, kështu e kam cilësuar unë. Kur kam filluar shkollën e lartë, unë nuk kam pasur asnjë njohje në Tiranë. Hera, ndoshta hera 3 që shkoja. Dhe familja ime i kishte, asnjë antar nuk e kishte në punë, edhe si fshatar të ishim, shitën viqin edhe blem rrobat e shkollës. Te shkolla atje, në shoqëri babi, edhe më tha, këto janë 350.000 lekë të fundit, mos i hargjë kot. Unë që nga ajo ditë, 4 ditë pas kësa gjë, unë kam filluar punë në media, dhe që atëherë pasen nuk kam pushuar asnjë ditë, që atë ditë e kam menduar, si mund të toleroj një shoqëri që të ketë në vërtimësi fëmijë të varfër, të rrisi breza pa buksa. Është e turshme. Gjithë ditën,
Gjithë jetën kemi thonë që e ardhmja e një rendi janë fëmijët dhe ata janë njerëzit më të nëpërtonkur. As kush, as prindërit e vetë nuk mendojnë si që duhet për të ardhmen e fëmijëve. Unë e kam menduar ndryshe zgjidhjen për këtë. E kam menduar që 10% e taksës, 10% e taksave që mbledh bashkia në muaj, të kalojë në mënyrë të barabartë për të gjithë fëmijët që lindin nga data kur miratohet ky vendim e deri sa ata të bëhen 18 vjeç kur të ketë të drejtë ta tërheqin. Që ditën kur ata të largohen siç jam larguar unë nga fëmijët, nga familja, apo të kenë nevojë, apo duan të martohen, të mos hynë që ditën e parë të jetës në borxhe e të vazhdojnë me borxhe gjithë jetën e vet. Është një papërgjegjshmëri e shoqërisë që bërë deri tani, e unë kam pas ëndër, edhe në rast se do të jetë rasti, unë këtë do ta bëj. Që në njërti të mos lindin më fëmijë të varfër. Nuk ka format e tjera të zhduket varfëria, e nëse ne kemi parim, apo kemi luftën kryesore për zhdukjen e varfërisë, duhen hapa konkret. Një nga hapat ky është. Është fatkeqësi, është rastësi, është fat jo i mirë që ti jesh fëmijë i një familje të varfër, por është fatkesia koma më madhe dhe të mërshme, kur e gjithë shëgjëria e len fëmijën të ardhmen, e len në një dorë dite që të vjen turp pasaj se kjo është antar i komunitetit tëmë. Kur s'ka lidhje kjo politi? S'ka lidhje, pra nuk e dëgjoj më mirë. Turizmi, që është edhe pika e fundit, turizmi është një nga vlerat që ja ka falë Zoti mirëditës. Mund të zhvilloj turizmin në të 4 shtinet e vitit. Problemi është që asnjë kryetar bashkie, asnjë administrat, që kurse e ka cilësuar turizmin si një aspekt kryesor të zhvillimit të vendit, nuk ka pasur një politikë konkrete. Nuk ka bërë një investim konkret. Shpallja e një fshati 100 nga 100 fshatra turistik të vendit nuk e bën zhvillimin e kësaj zone. Ato kërkojnë politika të veçanta. Nuk mundet të një, që në një fshat të jenë të gjitha bujtina dhe nuk prodhon askush, edhe pastaj të përfundojë në tregtimin e posit lufra. Zhvillimi i turizmit kërkon një politikë të cilës çdo banor i fshati ku zhvillohet turizmi është në funksion të turizmit. Dikush merret me prodhimin, dikush merret me pijet, dikush ka bujtina. Jo të gjithë do të kenë bujtina, edhe pastaj nuk ka turizm. Miq, unë kam marrë para jush për të kërkuar votën. Kjo që po them tani është jashtë programit dhe pikave të mia. Fushata jonë nuk është thjesht një fushatë, po flas për fushatën e primareve. Është një lëvizje realisht e pabesueshme dhe shumë e madhe. E qindra e mira burrave e grave punëtor që e duan vendin tonë. Unë mendoj se duke punuar së bashku do të fillojmë detyrën urgjente për rinovimin e ëndrrës tonë. Prej vitesh për shkak të punës që kam bërë, kam qenë në çdo zonë të banuar ose të pabanuar të Mirëditës. Dhe unë mendoj se Mirëdita është një kapacitet shumë i madh. E ëndra ime është që vërtet Mirëdita të jetë realisht një kapacitet shumë i madh. Unë jam ndër njerëzit më të lirë të këtij vendi. Nëse bëj diçka, e bëj se ashtu e ndjej se duhet bërë. Mua nuk më të heqë njëri për hundet. Unë nuk jam një njëri konsumuar politikisht. Unë nuk mbroj interesin e askujt, por vetëm interesat e qytetarëve. Nëse ajo që a thash më lartë, është interes i qytetarëve. Ndaj, unë kërkoj votbesimin tuaj. Vota është një armë shumë e fuqishme. Është ajo arma që ka 3 dekada që i vjedh dhe i vret të armën këtij vendi. Që e keni lënë, e keni dhënë me lehtësi më të madhe.
në për kafe, ja kemi dhe një shoku, ja kemi dhe një miku, por sot, për gjendin ku jemi, nuk ja kërkojmë dhe dollarin, asa ti shokut, asa ti mikut. Nëse dikush, në këtë dy ditë, do të vijë se cili për jush edhe të do thotë votoni se njerë. Mos ja jepni votën se njerë. Ai nuk vjen t'ua kërkoj këtë për interesin tuaj, ai vjen t'a kërkoj këtë për interesin e vetë. Nëse unë dua diçka nga ju, unë do t'a kërkoj drejt për drejt të ju. Rikthimi i dignitetit të njerëzve, barazisë së çdo qytetari para institucioneve, gjetja mundësive të reja për të zhvilluar dhe rikthimi i ëndrrës së vrarë është misioni im në këtë garë. E ju garantoj se për këtë qëllim, lufta ime sa po ka filluar. Ne asë nuk mund e asë nuk jemi më në nësundimin e 10 apo 15 vetave që e kanë lënë të dhëmë të zhvillohet në mënyrë të tilë prej 32 vitesh. E ardhmja jemi ne, njerëzit që duham të mirën e përgjithshëm. Faleminderit.